Mirë, jemi rikthyer sërish drejt për së drejti këtu në Report Televizion me një ndonjë me zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment. Ndjekim së bashku titujt kryesor. Gjykata e posaçme dënoi me 10 vjet burgish ministrin e mjedisit Lefter Koka për incineratorin e Fierit. Ai do të vuajë 6 vite 8 muaj heqje lirie nga gjykimi i shkurtuar, ndërsa ish deputeti Alqi Blako u dënua me 4 vjet e 8 muaj. GKK shpallit pafajshëm 3 të pandehurit, Arben Dervishaj, Ariola Kodra dhe Juri Imeraj. Partia Socialiste ka fituar me diferencë të thellë Bashkinë e Kuksit. Në mbyllje të numërimit, Albert Alilaj kryeson me mbi 5.000 vota para kandidatit të bashk fitoj me Emri Vata. Drejtuesi politik i Parti Socialiste në Kukës, Pandeli Majko, tha se borxhin do ua kthejnë me punë. Partia Socialiste nuk ka fituar në Kukës, thot kryetari PD-së së Kukësit Arif Rexhmati, por kjo është humbja e dytë e Berishës dhe Metës. I tërhequr më herët nga gara për të mos ndarë votat e demokratëve, Rexhmati e quan një sallat politike Berisha-Meta me mbetjet e së djeshmes që kërkon pushtet për interesa personale. Afrim Bërnjaku i vrar pas përplasjes me një grup të armatosur serbi jepet sot lamtëmira me një ceremoni shtetërore. Kosova ka shpallur sot ditëzi, ndërsa krerët e shtetit do të kryejnë nderimet. Drejt Prishtinës është nisur ministri i jashtëm i Shqipërisë Igli Hasani në homazhe, por gjithashtu edhe ministri i Brendshëm Balla. Prokuroria Speciale e Kosovës vjen hetimet për sulmin me armë në veri ku mbeti i vrar një efektiv i policisë dhe u plagos një kolegu i tij. Drejtuesi i hetimeve Naima Bazi ka thënë se ka kërkuar paraburgim për 6 persona të ndaluar për vepra terroriste në banjc të komunës së Zveçan. Reshjet e shiut dhe era e fortë që ka përfshirë qarkun e Korçës ka lënë pa energji elektrike 22 fshatra. Grupet e punës janë në teren për të rregulluar defektet në Maliq, Pogradec, Devoll dhe Kolonjë. Në ujë kanë përfunduar edhe rrugët e qytetit të Korçës. Galaktikët e Real Madrid kanë psuar humbje në derbin e La Ligës për balë Atleticos falë 2 golshit të sulmuesit Alvaro Morata. Në Serie A, Torino ndali në barazim Romën, ndërsa skuadra e Napolit kampione në fuqi e mbylli në barazim pa gola transfertën ndaj Bolonjës.